A të po bëj, po frenoj. Kjo batut në filmin Udhëtim në pranverë do të na kujtoj gjithmonë aktorin korçar Minella Borova, i cili është ndarë nga jeta të shtunën në moshën 66 vjeçare. Aktori i madh ka ndëruar jetë në Buenos Aires, kryeqytetin Argentinas, ku emigroi prej vitit 1993. Çna prallis? Panik do të bësh. Aktori korçar ka skicuar karaktere të ndryshëm, duke lënë pas një sër rolesh në skenat e teatrit, në dramë dhe në komedi. Jeta e tij artistike nisi në vitin 1969 në teatr, me dramën Njollat e Murme, me rolin e Lirimit, me të cilin fitoi dhe çmimin si aktor i ri. Ndë rolet më të spikatur të ti janë Martini, tek Mosha e Bardhë dhe Dritroha Gollit, mësuesi tek Plumbat e Shkronjave të Naum Priftit, hetuesi tek Qyteti i Akuzuar i Teodor Laçës, e të tjerë. Për herë të fundit në skenën e teatrit, Minella Borova u ngjit në vitin 2007 si protagonist në dramën Duke pritur hënën të Carlos Maria Alsina, të cilën e kishte përkthyer ai vetë. Minella Borova realizoi një spektër të gjerë figurash tek filmat Rrugë të Bardha, i treti, Pylli i Liris, Rrethimi i Vogël, por ai spikati me rolin e oficerit fashist në fillim të verës. Minella Borova lindi në qytetin e Korçës në vitin 1947. Fillimisht punoi në teatrin Randon Zako Xhajupi në Korçë, më pas si pedagog i mjeshtrisë së aktorit në Institutin e Lartë të Arteve dhe si specialist i teatrit në Ministrinë e Kulturës. Ai ka shkruar dhe mjaft artikuj kritik për teatrin nga vitet 80 deri në 90. Çka? Vrit ke shumë kafsh. Por gjëja që vrit ke më mirë është koha e punës.